Një person humbi jetën dhe tre të tjerë mbetën të plagosur rënd pas përplasjes së një autoveture me një kamion në superstradën Lezhë-Laç. Aksidenti ndodhi rreth orës 13 së hënës pranë fushmilotit, ndërsa njëri prej të plagosurve mbeti bllokuar për rreth 30 minuta për shkak të dëmtimeve të shumta që kishte pasur makina. Për nxjerrjen e tij ndërhyn forca zjarfikëse dhe bashkë me tre personat e tjerë që mbeten të plagosur, u dërguan me urgjencë për ndihmë mjekësore në Spitalin e Traumës në Tiranë, por për shkak të gjendjes së rënduar ndroi jetë Isa Doçaj, 80 vjeç. Pas agjer në mjetin e drejtuar nga 70 vjeçari Zia Cufaj. Policia e cilën bërriti me njëherë në vendin e ngjarjes nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti, nga i cili u bllokua për rreth një orë edhe superstrada Lezhë-Laç.